këto kanë rritur varfrinësi asnjë herë më parë. Këto kanë bërë që të vijë si në rënje vertikale butësia. Po këto mi gjitha kanë bërë atë që nuk bërë. Kanë largu nga Shqipëria 1 milion shqiptarë. Unë të kam miket, disa janë arsjetarë, disa kanë qenë drejtoresha, disa tjerë punojnë institucionet tjera. Nuk kam zëfëmish në Rrugica, apo te Pallati. Nuk kam zëfëmish në oborrin e shkollave. Ka vetëm klasa që mbyllen, ka vetëm shkolla që mbyllen. Para ma ka histori drejtorsh të timsi. Që njëherë vehen drejtora, tek përpresit vehen të hipoteka, tek takimen, pjedhin gjithë dhana të tyre. Dhe pas taj vitën më shumë, shkojnë të një drejturi tjetër, më këtë disë cila prej drejturive. Prej aty, vjedha aty dhe shkojnë të drejturin e timsit ministri në Brëndshme dhe i vjedhë të gjithë dhana. Dhe nuk është në burë, është i lirë. Laj deputeti socialist i lidhur me laboratorin e drogës u burgos dhe brënda 24 orëve u lirurë. A thoni mu, qosi një shëqëri nuk reakon ndaj padrisis që i bëhet asaj në tërsi, qëpa më thukët? Asgjë nuk justifikon padrisi, asgjë. Dhe nuk ka padrisi më të madhe se sa të quash drejsi atë që është padrisi. Mënoj një mirë për që përja thëmë. Dhe në qofë se ne nuk rebelohemi ndaj regjimit, ne se pari kemi ba një padrisi të madhe betëson. Po ka padrisi më të madhe, se qofë është ministra që janë investitor strategjik. Dhe të talën me të tjerë, se ne ja duhe që ju nga malë, mos nullim qatën në të. Po ka me turkë që nuk e asnjë prej deputetve apo zyrtarëve tyre që të mos ketë një biznes të ndërtuar vetëm gjatë qeverisjes së tyre. Çfarë duhet të ndodhë? Çfarë duhet të ndodhë që ne të ngrihemi? Pse fillova që jemi në Ukrç? Ne jemi në Ukrç të pluralizmit se ne kemi kryetarin e opozitës në arrest. Në mënyrën më të padrejtë. Dhe e dini pse? Sepse ishte zëri më i fortë, më i patrembur, më i vërtet, që i fliste me emër dhe mbi emër të gjithë pinelëve. Dhe kthehemi mrapa te Rai 3. Ato që çuditën me të gjithë emisionin dhe lidhjen e ngjarjeve dhe skandaleve që kanë ndodhur gjatë kësaj përgjulle. Pa nuk është vërtet që deputetët që hynë me një herë mas 2013 ishin me precedent penal në vendet ku ato kishin qenë. A nuk është e vërtet se deputet ishin edhe ato që ishin të akuzuar për plagosje apo për vrasje, apo për trafiqet qenjeve njërzore, apo për trafiqet të drogës? A nuk është e vërtet se kryetar bashkish kishit njërës me precedent penal? Ku që i propozoj këto? A ka ndonë ndë njëherë që partia demokratike të vendosë kriminelli deputet për t'i furë në parlament? A ka ndonë, a në kështu ndë njëherë nërmet që të vendosim deputet apo zyrtar me pozicione kyqe të shërbimit publik, njërës që të kenë precedent penal, apo më ke qkrine? Po pse duhet presun që të ma thot italiani, që në procesin e vetimut kam nikuar kriminelën? Po pse duhet ta presun? Po pse nuk e dion se ky përdor fuqin e korruptimit për blerë çdo gjë, gjithkund dhe çdo gjë? A nuk është kjo që i bleu me Gonika për të shpartalu opozita, për të lanë peng të një njëri u që ishte peng dhe? A nuk i kishte blerë edhe generalin Lisi në Itali, që ishte i dërguar, i posaqën për luftu trafiqet e drogës në Shqipëri? Posaq të tjerë ka blerë gjatë kësaj periudhe për të marrë pushtetin? Ne kemi problemin e dytë mallor, përveç burgosjes së kryetarit të partisë, pa prova, pa akuzë të ngritur, i paditur nga taula mballa, nga qeveria. Dakor, kemi problem të madh, është problemi jonë, jo i Sanders. Është problemi jonë, vetëm jonë. Kemi problemin e ty të madh, emrin e partisë. Imaginoni pak, sikur Edi Rama, ose Sali Berisha në pushtet, ti vilte, ti merte emrin në Partisë Socialiste dhe vullën në Partisë Socialiste.
përpiqemi pak të përfitoni. Çfarë do kishte bërë? Çfarë do kishte bërë? Do kishte shenjë çdo gjë. Dhe me thanë drejtën, do kishte pas dhe. Por ne, a nuk do të bizim më shumë? A nuk do të jemi edhe më vendimtar? A nuk do të bashkohemi edhe më shumë me çdo qytetar? A nuk do të jemi edhe më të vërtet me veten tonë për t'i thirrur gjërat me emrin që ato kanë të vërtet, edhe kur janë të rrezikshme për të thënë? A ka në momente për të reagu me të gjithë forcës? Apo ndodhë që po shkërmoqët kjo regjim i 5D-ve? Po shkërmoqët, minë me se haqë gjithë do ditë, dhe qëfar kanë zbuluar për të mbulu skandalin e bashkis, hapin një skandal të qeveria, për të mbulu skandalin e qeveris, hapin një skandal tjetër të ministra, pastaj të ministri tjetër dhe më rrallë. Dhe këtu, fillon dhe bie, si cila, minë me se haqë. Por ne du të kemi një gjë të qartë. Regjimet nuk rëzohet kur me votë, kur, sepse s'lajmë me votu. Ne kemi pa videot e bandave kriminalet të Shkodrës. Nuk i kemi nxjerr videot e bandave të Lezhës. Vaj doktori atje ka marrë vota më shumë se janë marrë në 21-shën. Dakord? Se shifrat janë shifra. Pra ne po them, regjimet nuk gëzohen të votë, ato gëzohen vetëm me legalim. Dhe ka koha që ne të vendosim për të bërë protestat të forta të fuqishme. Dhe me thanë drejten, nga këto që kemi parë dhe dëgju gjatë kse për ju dhe kemi kuptu se këto blenë, qdo gjëllë dhe qdo këmë, ka nevoja fort për me pyjtë për shumë të tjerë, për fatin tonë vendosim ne. Për fatin e shqiptarëve, vendosim shqiptarë. Për fatin e fëmijëve tonë, vendosim ne.